Në vitin 2010 vendosëm të martoheshim. U realizua një dasëm shumë e bukur. Mbas 2 muajsh që unë isha martuar, më marr një ndodh një fatkeqësi shumë e madhe. Siç po thoja, ne jemi 3 motra. Kam një motër më të madhe dhe një motër më të vogël. Gjithmonë dëshira e familjes time ka qenë që ne të kishim një plan. Edhe kjo ëndër u realizua e fundit për prindit e mi. Mbas 3 vajzave vjen djali shumë pritur nga prindit e mi. Ishte një gëzim shumë i madh në familjen tonë. Sa që çdo vit ditëlindja e tij bëheshte një fest e mirëfillt. Fest. Edhe ftoheshin shumë njerëz, domethënë ne ndiheshim shumë mirë, nuk ndiheshim fare të lëna mas dore, se xheloze, dinim që ai ishte vend i parë, pastaj vinim ne të tjerat. Dhe ishte gëzim shumë i madh, ne jemi kujdesur të gjitha si motra më mëdha për vllain, domethënë ne kemi praktikisht e kemi rritur. E them këtë sepse për ta shpjeguar që unë kam qenë shumë e lidhur me vllajin. Edhe mbas martese, kur unë ishte momenti më i lumtur i jetës time, kisha dy muaj që isha martuar, kishim bërë një dasëm relativisht të madhe të dy, një fest, unë marrë lajmin më të keq të jetës time. Marrë lajmin që vllai ka pasur një aksident. Dhe ka ndruar jetë. Akoma kam të ngulitur në memorën time atë moment, dhe pse kanë kaluar 10 vjetë, sikur ka ndodhur dje. Dhe momentalisht, në atë moment, ishte një shok. Nuk e kuptoja që farë përndodhte. Thjesht shikoja shumë njerëz. Shumë njerëz që vinin, angushtohonin. Ishim të mpira, të treja ne. Por mos folur për prindri, dhe më thënë që akoma sot dhe këse ditë nuk kanë marrë dot vetën. Ishtë, më thënë jam fikur. Në ato momente, ato muaj saktësisht, unë marrë vesh që prisja isha 7 zanë. Dhe nuk pata as kohë ta vajtoja si që duhet vllajën tim. Më thënë, sepse praktikisht duhet kujdesesha për fëmijën që kisha në barkë. Dhe gjithë 7 zanëja kaloi në një pjesë shumë, u bë shumë e vështirë për mua, dhe më thënë. Nuk është se mendoja shumë për veten, për bebin, isha aq, ndjeja mungesë shumë të theksuar, do të thënë ndjeja mungesë shumë të theksuar të vllajit, dhe gjithë këto hapësirë, gjithë këto zbrasti, e kaloja më shumë duke ngrënë. Do të thënë filloja ta çfryja këtë stresin tim, sepse më thonin të gjithë shiko, duhet shikosh bebin tani, do të thënë. E kuptojmë që është një dhimbje shumë e madhe, po tani duhet kujdesesh për bebin, dhe unë të gjithë këtë ndjenjë, më thënë këtë, nuk mund t'ja veja semrin, sa më thënë këtë dëshpërim, unë e shtypa, e mbaja brënda, sepse tashmë kam bebin. Shtatë zanja kaloj në këtë gjëndi, e këshu, në momentin në basi lindjes vajzës madhe, aty që një këthes mund të them negative për mu, sepse sa po linda gocën, unë të gjithë shfryrjen, e të gjithë stresin e kaloj duke ngrënë. Haja dhe nuk e kuptoja qarë haja, asë nuk vinte në mend fare të kujdesesha për veten time.